Ky fshat nuk ka pas nga të resa kur. Po duket se është një fshat i qetë kështu, po edhe mikpritës. Shumë janë bile dhe tash ju marrë lakmiri njësë sa të mirë janë mes veti. Kur s'ka nga të resa, kur s'ka probleme, kur nuk bojnë probleme. Edhe mas lufte që ka ndodhë, në për fshat atira kanë bo, hajni e plaçkiti. Këtu s'ka ndodhë kur. Qenë ka me të vërtet diçka për tu krenuar, për që në banori këti fshati ka që qetë, ka që të mirë. Këtu mas pakti për 50 ma shumë janë shtëpit pa banume që janë gurbet. Do me thonë një boshatisje mjaft e madhe fshatit. Për katë 60%. Keni familjar ju që janë larguar? E kam djalin, djali ka 3 djemë, tash janë bo dhe nipat edhe stër nipat. I kam 3 vajzat, një kanë në Zvicër, një në Gjermani, një në Saudi, mesën e kam në Gjermani ashtu. Kështu që ma shumë kem antarë jashtë se që jem këtu. Ju qenë këtë gjyshe stërgjysh? Stërgjysh, 15 herë stërgjysh. Wow. 15 herë stërgjysh. Mund veç ta imagjinojmë se çfarë kënaqësie është, sidomos kur të vinë nipat edhe të vizitojnë. Këtu bëhet sikur me pas një farë dashme kur të bohen krejt. Atë shumë bohem sa mërmenja, sa mesat e sa nipat, veç 15 nipe, estër nipa i kam. Mos flasëm për nipe për mesa e këtu. Veç familjes teme. Veç familjes teme. Jo të Vllaznillakut këto, se me marrë me Vllaznillakut, shkon shumë largë. Ju vizitojnë shpesh? Po. Qitash jem sigurisht 33-4 shtëpi, veç familja jonë të 54 në ka qenë një shtëpi, vetëm një shtëpi. Mjaft familje madhe, familja Haxhia. Familja Haxhiu 34-5 shtëpi, mas fakti. Po në kohët e hershme, si e rikujtojni fëmirin tuaj, pas këtë pasur një fëmiri, si që po thoni nga babai juaj, mjaft të privilegjuar, ka qenë kënaqësi të jetoni në atë kohë? Unë si fëmi, në 46-7, kom qenë nxënës i klasës të parë, shkollë poshtë, këta pas një fletore dhe një lafës, jo ma shumë, s'ka pas tabele, s'ka pas banka se ullëse, kena marrë shkomat për shpije, falënderoj u kanë. Kështu që mësusën e pare kom pas Rukia Zërzën, e vështres ka dhonë klasë parë